Duket se Richard Grenell beson vetëm te Hashim Thaçi dhe thirrja e tij dje ishte lironi Hashim Thaçin. Por zoti Grenell nuk është që ka ndonjë nuk ka ndonjë ndikim tani të madh në opinionin publik. Megjithatë, po, po ndoj qytetarët e Republikës së Kosovës tashmë kanë parë që çësia konstruktive e presidentit Thaçi, lojaliteti i tij me Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithmonë i ka sjellë Kosovës lajme të mira. Dhe natyrisht që mungesa e tij si asnjëherë më parë vërehet tani ku Kosova është në një situatë shumë serioze të sigurisë, ku pasiguria të qytetarit është shumë e madhe, ku nuk ka parashikueshmëri, ku qytetarët nuk e dinë se kur zgjohen në mëngjes se çfarë veprimi ka marrë një kriminalist. Pra, në rrethana të tilla, të zëmta, kërkesa për një lëndë pamësi të zotit Thaçi është e madhe në Kosovë dhe dorën zemër edhe në Perëndim. Pra, edhe në Gjermani, edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës kërkojnë një lider dhe një lider institucional i cili është racional dhe i cili është në gjendje që të bashkëpunojë me Perëndimin për të larguar një herë për gjithmonë këtë problemin që e kemi me Serbinë dhe duke hapur rrugë problemeve të branshëve, sidave të branshëve, siç është punësimi, ekonomia dhe fusha tjera.